Çıkab mənə niyə? Dur, mənə qəlizu marihuana yox. Ramazan. Patlıyom? Şak iyi inflaya şak şu bur. Şapırın. Okej, shkojmë me analistin më të mirë në vend. Akademik në 4 orë, doktor shkence, profesor Big Zhafa. A jemi Ramazan ajo? Jo, jo. A thash në sanzonet jo. Sot jo, jo, ku je si? Big Zhafa. A jemi je si? Mirë jo. A jemi mirë? Mirë fande. Si na po, bajgimoti, si na gjoks si na po. Ko ko që si na parë. Me qashtin, edhe ti në zonë, po, me qashtin. Po, une me qashtin, e ti do... Ke pos me lulli ftara, ke pos do... Njerëzve që s'gjinojnë, ju ke lulli ftara. Ja, si vëtë më safit. Ja, si s'gjinojnë, më s'gjipin në zonë, më ke bota, më nështash vetë vendosë. Vizë përta që i kuat zënashken, po, vetë vendosi. Do të gjesëm. A kemi nëzit zënashken, a? Do në gjesëm. Ti si je? Mirë, Big Zhafa. Bukur, mirë, sot krejt. Mirë, gjemë të mirë. Mirë, krejt, mirë, krejt. Shumë bukur. Pak mi katë rullu djeli sot, po, mirë. Nuk e na pas prej kuru heq barikada në Mitrovicë, nuk e na pas rast me bisedua. E, një me, hajde pëqiri me barikada. Me të të me gjashtit u heq, u gëzohen populli. Po. Të gëzohen se kur kur njën rrujma kur nërë. A u gëzove dhe ti, se dhe ti e një pjesë në angë. Une jo, se e kom di që s'ka kur gjë brez e pune. Se jem të sajone jam atje. Në kufi jam me Sërbi. Kështu që u gëzohen njerës, mas dite në ora 2 u dëshpruen. Agim Batiri duhet tha, kjo ka mu hik shumë shpejt. A i kryetari sërbëve në tonë tha, për 10 vjetë për të garantajone se s'ka mu hik. Kështu që bo një farë të lëvije, ko tha që me pasolin e bo një farë të bimi, një farë takimi me zveti edhe mi mboza kja. Kure pytën pasolin tha... Okej, okay, përshkujmë kalëzëm, qa u bo këta do sa të dukta dhe vendosin, qka pindrojnë, herë për thuj... Kure pëtën pasullin, tha... Okej, okay, përshkujmë kalëzëm, qa u bo këta do sa të dukta dhe vendosin, qka pindrojnë, herë pëthojmë, paradite pëthojmë, ja, pojim, në gjus ditë s'pi bim pishman, nakë shumë pëthojmë edhe një kusht, në estrin saba pëthojmë, jo, kitë kusht jo për këto. Fidan, qësë jeni stabil për Big Zhafa? Kërës po qëllë punë për prashit nuja, dhe? Po, po hysë për jeni stabil u punë? Ata janë shumë stabil, ata janë për mirëzu këtë qeveri. Po qysh, ata në saba po thot pohim, po, pe përkrojmë, gjus ditë po thot e kena dhe një kusht, nakë shumë po thot një se kena atë kusht, po e kena kitë kusht, me e në saba krejt po të androj. Shka po, puna Big Zhafa, a i stabil nuk e kene vërën shashtë në rinjë. Po i trajnojnë këta, po i trenirati që thujnë, adin. Mos jenë ta tu trajnut. Kusht, ja, ata janë stabil shumë, ata janë. Po një stabil e majnë cëndrimi, Big Zhafa. Ata janë për me shpetu këtë popull. Po qysh, ku me, qysh me shpetu popullin, kur para ditë të ndryshën, zyzë zyzë ndryshën, me shashimi, thotë qështu. Prej, edhe Albini, po thotë, ja, ja. Ka bokë, sa një farë hashimi, a? Dëgjom, ja, ja, s'ka shumë. Dëgjom, këta janë, qysh ka dhonë i majnë fjallët. Vesh, jo me punu, qysh ka punu mrapsht. Do të marrë me punu, qeveri e re me punu marrë.
Hajde shkojmë atë utje një ditë nga tjetër. Qem, ka po të amunë s'kur analista. Qka si vilë qem t'i gëzofës, me një herë thot, he, hajde shkojmë tjetër, hajde shkojmë tjetër. Po jo, po nuk është aja vërteta, dhe e mojnë, atë fjallën e mojnë. E kam të po pa, fjallën e mojnë. Kalëzëm të barikoda, qysh dulin krejt, tham politikan, tje hi e ka one, ju e ka one, du një one prej peje, ta one i gumi. Ja, kam po kërka. O, qëre, na nuk do të me thonë për rajt, po genin. Kërkër. Po genin kërkër, kërkër, kërkër. Ja, kam po kërkër. A përse që s'ka kërgjë për këtyre tërve? E s'ka kërgjë. Nuk janë dhe vendosën. Fjallën se kanë fjallë. Ani Big Zofa, që këtë keqë, a i tha, pe bojna së të tha një partë pasës. Okej, lene së ato, pëse s'pë bëjnë melonat që aty parkën e pasës, knena me bo një urë tjetër. O, nuk bon melonat aty park keq. Ani s'që një urë të njena, këto le park pasës, njena tjetër një asit një urë tjetër. Ura ka, ka anash ura, ka ba ka. Po s'që në ajo është kryesori, ajo është aja. Duhet me largua të urë. Po, duhet më vendos një qeverie mire dhe me largua urën. Me pas kusht prej popullit. Po, le ato që avarrua, për t'ja 5 djetë që ka u bo. 600 milion 55 kilometra po ndërtuan, 600 milion. Popullit të varfër. Po një qako të keqe Big Zofa. Po qysu më në qako të keqe, asë 300 milion nuk duhet më shku atë. A një për burë, po kryesoria me cilë autostradin, ti apëshe autostrada a Kosovë, Shqipni, apëshe për Shfridzot është bërë autostradë, autostradë a Kosovë, Shqipni u bërë autostradë që i pilit popit. E pe, ishën shku qika të reja për Shqipni, për autostradë, për merdar, ishën shku në ditën e Vidovdanit, edhe ishën me atje me beganis në ideal. Sërb... Dijom, Pedan, dijom. Ku ka ma humane se me bërë me bërë? Bërë të humanitet s'ka këtë lidi heq. Përso, okej, Big Zofa, du të me shku me Shvicën e iftarit, një tregu njerës që është gati iftarit. Ani, ani, shkojnë e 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 shkojnë me Shvicën për iftarit. Shumë shpejt bëhet edhe iftari, rrini me televizion, rroku me njerë mas Shvicës, kthehemi shumë shpejt. Njëra këti me Big Zofën, po Big Zofa, me tëm iftari u bo, inshallah Zotë javë ka pranua zhjërimin, po Big Zofa. Inshallah. Unë e thash me 1 miliard rruga kombit, edhe 600 milion kjo, është desht krejt rrugë të Kosovës me qytoporë e bëndërë. Big Zofa, thash së është me rëndësi, së është bashkë, me rëndësi, shka së vizionë e rrugë, edhe së po shfridzohet, thash, apishe rruga, autostrada, Kosovë, Shqipni, merdarë, është bërë rrugë si i bashkon kombët, a pishem ditën e Vidovdanit... Po që të kombët me bashkon mërë? Që Kosovë, Shqipëni, Serbia, pishem ditën e Vidovdanit, prej Shqipëni e Shikantereja, ishën shku në Brash, ishën shku Anena, në Begenis me Miudajna Faka, a beson ti që kjo rruga që... Që ne sra lidhë pëshan prej Macedonis, vim prej Macedonis gjena e na Faka këtu, në Macedonë, në Shqiptarë që anë atje, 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 në Shqiptarë ほら、どうして宿題しなかったんですか？皆さん、こんにちは。元気ですか？クレジットデック is Angry Words. When you forget your homework, your teacher may say, ほら、ほら、どうして宿題Something saved and changed my life, and it gave me everything I have today.I had no positive role models in life, and that led me to making some bad decisions. Without a place to call home, I felt adrift and without direction. It was in a holding cell that after getting caught trying to break into a car, when I realized that I needed to make a change. I had a lot... One of the Shqiptarë, që kjo rruga që ka fillu për Macedoni. Mas po këti
i shërbel Kosovës. Se s'kem që eksportojmë në Korçë. Ju shërbel popujve, kombëve. Është koha e globalizimit, është koha e Evropës. Parat po i bën popullit ton. Popull është i varfër. Popull i pop, këtu parat jenë popullit, rruga i shërben popullit të shtetit. O, një vend, ku gjysma e popullatës, është e varfër. Po, vikzofa. Veturat, villat luksozet, pushtetarve nuk janë turp, po janë krem. Vikzofa, villat i kam bo në kone, vjetër, për para i kam bo. Po, vjebojnë për detë mëre. Ta këta mire me qashtë, a dy sa shtirë është më marë me qashtë, mësme pas ku me pushu. Ky tru është njerë një vidhje. Jënë t'i gjova dy një dita, besari këmë t'i gjova dy qytetarë, njën ishte i PDK-s, njën i vetëvendosës. U stregoj që asë jemi vetëvendosës. Tha, a i livda... Ti stregoj që atë, për këtë që jemi vetëvendosës, Vikzova. Po nuk e njëfë. Po këtë që jemi vetëvendosës, asë njëfë. Dhe gjovë. Tha, a i pasat, për livdon PDK-s. Kjo pasat, po bravesh, po vjedhin shumë. A i qatë kjoj PDK-s. Alla po vjedhëm ishë po jo kohë hije që po vjedhëm. Kohë hije. Dikujna i kohë hije, dikujna si kohë hije. Këpër për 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 kësë a i përdojtë. A në të s'kanë faj që po vjedhëm, po plipi më tonë. Dikujna i kohë hije, Big Zofa, dikujna si kohë hije. Big Zofa, po këthejm të puna e zvedheve. Apo jem vetëvendohës që anë koalicion me rëzua shimin në aspedit? Pa tjetër. Gjithë qysh ka me hi. Pse për ndryshoj lafet? Para ditë, ndryshoj, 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 u kry puna, unë jam me juve, kom i ndimuë dhe kom u kry ke punë. Po, si po dhëtë këme i ba Severin, po të dhëtë besila 4 vota për vynë. Sa? 4 vës 4 i për vynë. As 4, as 10, as që ka heqë kërkot. Po flitet, po thonjë që bëngi ka pare të njëra, dhe me ka hedije. Fjallë trugë e rrë. Ka hedije për me jallon votën ashimit, a mundosë në e kush për vetë ndosë, për LDK së dhe prej jallon votën. Shonë të ka. Shonë të ka. E atërë, pse po tutën partit politike me marë hashimi, tha pëzidhën qeverin me votat më shefta. E partit politike po thojnë që në sotë se zidhë me votat më shefta, kena me dojnë jashtë. Pse po tutën partit politike me lejnë me votat më shefta? Kërë, hashimi me partin e vetë duhet me shku në shpi. E mas leti, digjom, mas leti që ka me shku në shpi e ka herë edhin kuqi. Se kam bjene në kuqi, kuqi e thëjtë shpia. Big Zofa, pse po tutën partit politike? Pse po tutën partit politike me lejnë me votu më shefta? Se me votu umre, kanë votu populli. Po, një kem shef, ljene me votu, si e votën. Pse po tutën? Jo, mërë s'ka shonsë nuk ka. Këta i kanë numra... Jo, Big Zofa, ti po tutën s'ka shonsë, këta po tutën. O, Fidan. Pse s'po rrinë ta me votu më shef? Unë e tash atë note për këtë... Ti analist, ti i doktor Shkenca, akademik më katëron. Po, ti s'po mdhe me volë... Po, në po të veti, ti po mi ikë pytës. Big Zofa, pse partit politike po tutën me nejt me votu më shef? Po, s'ka me votu më shef. Masë pari, gjykata kushtetuesit këmë thonë që ka me bo, edhe Zarifja për shumë, nëse jepë, a që ka numërë? Patlumë. U krye e punë. Qaja? Po të bërhaj gare. Fidan, po, Big Zofa. Partit e vjetra për esin për para, krye për mojnë për matë. Po, pëse pëtutin, ti s'pëm kalëzëm, pëse pëtutin, pëse pëtutin. Po, s'ka më tutë, s'kësht e regullë më kështë. E pëse më smenaj me votat më shefta? Fidan, na për para, kur kanë lujt filxona, popullit që kanë lujt filxona. E aja partia, aja grupi që ka hup, këta që kanë fitue, u duf miknua ta. E kongën e parkën kanë fillua, miknua, o, ku jenë jo faqezi. Edhe në pysëm këty në partive tona, e këta përshëtarë tonë, që të kongë të të mjavë që të popullit atinë. Se ka përshë që ka jenë të bomërë, a përshë që ka jenë të bomërë. Hajde s'kan të shofë se pjadojmë votat dikush për deputetet dhe vendosës, LDK-s, pjadojmë votat edhe pinismës, dikush pjadojmë votat hashim pasit. S'kan të shofë se hashim pasit arrim botë sa shking për me botë Severin 3. Katastrofë për Kosovë. Katastrofë. Ka më shqit zdo sen. Ka me hupë zdo sen. S'ka mi po pa aty në partive politike si jadojmë votën ti nësan. Shofë se hashimi për dhoti kom edhe për A, kënë të gërën për me jetë. Hajde me s'ka po lidhën, si s'del asë një vetë vendosë me allon botë në hashimit. Asë një s'ka me dalë. Me s'ka po lidhën. Me qka dush? Qka dush, bre? Me kajdark. I që dark, edhe ma shumë. Edhe ma shumë. Edhe ma shumë, edhe drek, edhe dark. Ani drek edhe dark. E pile dhe kësë? Pile dhe kësë nuk mundet me ndohë. Kush mundet me ka në pile dhe kësë? Nuk e di veç mundet me ndohë. Ti burimet, akademi në katroni. Nuk muna me amë në përmen. Mundet me ndohë. Edhe pej nismes është rezik. A pej A, kësë, edhe vetë vendohë që sot garatoj me jetë kërkoshit. Kërkosh? Heq kërkosh. Ska shohë? Nuk ka. Big Zofa. Nuk janë ata njerëz që gudzojnë. Se ata a këja pofitan lideri. Big Zofa, kime shtu edhe diska?
Po s'kena që mështu e që deputet, për shumë që si jove një deputet që e ka fitua, e ka pjut gruja sa vota e ke marrë sa dy. 세상에서 제일 예쁜 립스틱 아니 셀카봉. 소영 씨는 뭔가를 주었어요. 어? 이거 뭐지? 얘들아 얘들아. 어? 이거 팀장님 거예요? 네 거야? Непрописното паркирање на коловоз ја загрозува општата безбедност. Паркирај совесно. Кампања за безбедност во сообраќајот. Тоа е депутат, баш само че си овој депутат се капи тоа, е капи од груја со вота ќе мор за дю. Та па ске дашно врати ја. Деме кас груја за галон. Вотен. Дигзова, фалдерт шум. Еден ни бојер не капи од нук поне ќе верас. По куш? Се бојер, бојер ам нека. По бојер, по. Се бојер спо понан верас. Та бојер а понан димнет. Кој веќе димнет споне ќе. А де бојер ме понува димнет. Бојер а понан верас. Qërë të shkëka, kur së punë e ke kur gjatë. Big Zoha, fa ngerët shumë që ke, e shimit shumë tjetër. Shifemi, e folëm e analizojmë prapë. Oshë koha për me shku me marketing. Miro papëshemi. Fa ngerët Big Zoha, me një aplauz Big Zoha, e për cilën Big Zoha me aplauz. Fa ngerët shumë Big Zoha, oshë koha për me shku me marketing, me unë këthy shumë shpejt me temën personte, kemi me folë për legalizimin e marihuanës. Edhe njerë, për parë se me shku marketing, një fa ngerët shumë për butikun Stop, i cilë dhe sonte.